Ke portale ti, po na kërcënon me portale. A ordinere? Të vjen keq e femra ordinere? Jemi gjithë femra ordinere. E zakonshme ti, e zakonshme jo, e zakonshme unë. Sa e turshme. Vërtet? Sa e turshme. Ko është të Sa e turshme. Pa, pa, sa e turshme. Sa e turshme. A i sa po më vjen. Ma bëj me qëtu. Po më vjen do të të këtë përgjishme. Po ha, mos këta. Hac. Shoqa në gjë. Do të të bëjmë grusht, të nderoj me grushtin lartë të. Se ato meriton. Ikë me ordinera. Ordinere. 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 Ilnisa, ndis mikrofoni. Po, ikë me ikë. Ikë, o, oh, qëli hënës natyrës e pikëlluar. O, oh, dashuria e lullizuar në kombet e parruara të lëna në vetëmi. Po, ikë, gosë. Bukuria e lumturisë të cepit. Ik mi debile, o debile. Të cepit të bukurisë. Një debile, vetëm një debile. Bashkinsisë të këpucës e majtë. Rëz zoti? Po, debile. Po, që në syqë këtë do? Po. Do me të nësia jo atje? Po, ja, që në syqë për bëmë këtë në mirë. Ose...